fillimisht se ndoshta objektivi I këtij sulmi do të kishte qenë ish prokurori që njihet si ish prokurori 21 janarit, avokat aktualisht Adriatik Cama, por hap pas hapi ngjarja pastaj u sqarua edhe kemi të bëjmë me një vetë gjyqësi të pastër. Në dinamikën e gjërave, por me sa kuptoj, ky është një raportim I cili ka shumë le shumë për të shëruar për mendimin tim, është një raportim maskilist nga fillimi në fund. Pra, është një raportim I diktuar nga forca një mashkulli, që është në këtë radhë Bashorti dhe grupi I tij, I cili ka bërë që dhurata, siç e thonë unë besoj asaj, gruas, ka thënë nga para gjykimi ka ngrënë presionin, ka jetuar në presion, ka jetuar që 17 vjeçë e shtypur në presion në një familje e cila ka bullizuar atë, dhe ndoshta ka përpunuar, janë përpunuar dhe fëmijët kundësaj, dhe në një moment caktuar, kur ka shkuar në dyert e gjykatës apo të komisariateve, mund ta imagjinoni sa të ftohta, sa cinike janë të dy komisariatesh për të dhënë drejtësi një gruaje dhe sa të favorizuese janë për të dhënë drejtësi një mashkulli. Dhe kjo, në qoftë një ekspertizë mjekësore, mjekologjore më thotë që babai I vajzës ka qenë një çmendur, Kërë ka detyruar babai që janë sektuar kur ka parë që në gjitha shkallët legale ku ai ka dashur të marrë drejtësi për vajzën e vet, për fëmijën e vet, që I ka bërë kokën dhe ka rritur kur I thon fjalës me 1001 mundim edhe me shumë dashuri, kur ka parë që dhe aty vazhdo procesi I udhëlimit dhe I poshtrimit, ka bërë aktin e vetgjyqësisë që u është I dënueshëm, ka thënë burgut hapu, por një akt sipas logjikës tij të acaruar shtirimtar për vajzën e vet. Ky që shikoni në foto është ku drejtë Saliaj, sa për të sqaruar publikut, personi që është vrarë sot nga në gjip pizari. Këtë të fundit e patë pak më parë në një tjetër foto. Herë pas herë këtë foto do të shfaqen në ekran që të kuptoni dhe njerë kush është autori dhe kush është viktima. Ju kujtoj ndërkohë se Adriatik Cama ndodhet në spital, në spitalin e traumës, I është në nështruar një ndëryrje kirurgikale, sepse plumbje ka prekur atë në pjesën e gjoksit dhe mjekët janë munduar për t'ja hequr prej andej. Gjendja e tij shëndetësore është stabil. Klodia, mund t'ishte për ndaluar kjo ngjarje? Ola, unë kam marrë një njoftim në fakt në një tjetër avokat, vetëm në 2 minutat e para pas ngjarjes, I cili më konfirmoi që kishte një të vrarë në fakt dhe një të plagosur, dhe kam qenë e dyzuar për informacionin, sepse nuk më vinte nga një punonjës policie apo zyrtar policie. Po, nga një dëshmitar okular. Më vinte nga një dëshmitar okular, I cili në rastin konkret kishte një uri të mira juridike për shkak të profesionit, dhe më tha që mes të pra njëri prej të plagosurve, sepse nuk ishte I sigurt, edhe pse kishte zëra që personi tjetër kishte mbetur I vrarë, më tha që është ish prokurori Adriatik Cama, dhe instinktivisht, duke qenë se zoti Cama ka patur disa çështje në duar përpara se të largohej nga vettingu, ka patur disa çështje shumë të nxehta në duar, sigurisht që me shpejtësi kam filluar të marr kontakt me zyrtarët e policisë. Pra, akoma nuk ishte njoftuar salla operative kur un kam marr njoftimin. Dhe kam filluar të marr gjitha burimet për të kuptuar se çfarë kishte ndodhur. Në momentin që jam lidhur me një nga zyrtarët e policisë, më ka konfirmuar që nuk ishte zoti Cama shënjestër e kësaj ngjarje, por ishte vrarë një person të cilin ende nuk e kishin identifikuar. Nga një person tjetër I cili sipas policisë ishte identifikuar në moment, pra me gjithë picari, dhe më tha që kishte të bënte me një divorc dhe problematika me divorcin. Atëherë, çfarë ka ndodhur? Ditën e sotme në gjykatën e Tiranës do të zhvillohej seanca e 5 gjyqësore. Unë kam marrë këtu të gjitha, jo e 6-ta, seanca e 5 gjyqësore, kam marrë gjitha seancat në mënyrë integrale. Bëhet fjalë nga nëntori 2020 deri tani apo jo? Nga nëntori 2020, pra në datën 24 nëntor, sipas të dhënave të siguruara në rrugë zyrtare, më rezulton që ku drejt Saliaj I ndjeri tashmë kishte bërë një kërkesë për zgjidhje martese pra, në gjykatën e Tiranës, ai ishte padici, numri I çështjes është 77-97, është regjistruar në gjykatën e Tiranës në datë 24/11/2020, sipas ligjit duhet që kërkesa të bëhen veprimet përgatitore një mujore dhe më pas kalon në seancë gjyqësore dhe një muaj më vonë Gjykata ka kaluar në seancë gjyqësore dhe ai kërkon zgjidhjen e martesës, lënjen e fëmijëve E Saliaj, F Saliaj dhe A Saliaj në kujdestari të tij, duke pretenduar se nëna, pra ish bashkëshortja, ishte e dhunshme. Ky ka qenë pretendimi e dhunshme. Pra dhe ngrinte edhe pretendime të tjera. Dhe kërkonte gjithashtu që gjykata të detyronte nënën që të jepte kontributin e saj, pra një shumë monetare që do ta përcaktonte gjykata në varësi të rrethanave,
dhe gjithashtu të përcaktoheshin si edhe oraret e kishte dhunuar ish bashkëshortja. Atëherë, Ola, janë rrëfyer prej ti episodet e dhunës në familje gjatë seancave gjyqësore. Përpara se të shkoj tek rasti, dua të shpjegoj paksa mekanizmin. Pritej që të fillonte seanca gjyqësore në orën 12 në mesditë dhe sigurisht për shkak të masave anti-Covid që janë në fuqi dhe zbatohen nga gjykata, ka disa kontrole të rrepta dhe palët shkojnë në gjykatë afro gjysmore përpara. Indieri ku drejt Saliaj është ulur bashkë me avokatin e tij, është konfirmuar tashmë që zotin Sama kishte kontaktuar që ta kishte avokat në këtë çështje. Dhe e ka patur në të gjitha seancat apo jo? Pa diskutim vetëm seancën e pajtimit që ligji nuk e parashikon, në gjitha rastet e tjera ka qenë i pranishëm. Atëherë janë ulur në një lokal që është më i njohur në atë zonë, një ecë lokali ku ulen prokurorëve, avokat, prokurorë të tjerë dhe konsumojnë kafen e mëngjesit apo gjatë ditës, aty ka edhe palë ndërgjyqëse në momentin që shkojnë për të hyrë në këtë gjykatë. Si pas pamjeve filmike, rezulton që me gjithë picari një ish punonjës i policisë burgjeve, është afruar qëtësisht pranë tyre, ka qëlluar me 5 pluma pistolete, duke lënë të vdekur në vënd ish dëndrin dhe duke plagosur me një plumë diku në gjokë, si pas mjekve, ish prokurorin Adriatik Cama. Është larguar më pas me 1000 hundaj, dhe është arrestuar në vënd. Autori ishte parë në vëndgjarje, apo jo? Pra, kur ai mbëriti, le temi mbëriti në mënyrë të beft, apo më herët ishte parë dhe mund do shtatë kënë patur edhe një konflikt verbal palët, apo kjo nuk ka ndodhur? Nuk rezulton të pak të ne konfirmuar zyrtarisht si pas të gjithë dëshmitarve në proces, apo pamjeve që janë qyrur deri më tani, sepse duhet kemi parasysh që zonë e monitoruar nga kamerat shumë të sigurie dhe base do të nxjerrin detaje të reja, por deri më tani rezulton që ajo shfaqur qetësisht, ka kryer krimin dhe është larguar. Çështja është që ju thash që palët vinin më herët për shkak këtyre masave të rrepta. Atëherë ju tha që çfarë ka pretenduar Indieri në raport me gjykatën? Jo, a ka rrëfyer ai episodet e dhunës? Ai ka arritur të bindë gjykatën. Që të kuptojmë dhe të analizojmë situatën pastaj. Të bindë gjykatën sepse dhe Zheji tha pak më herët që është një raportim maskilist dhe indikuar nga ato çfarë Indieri. Absolutisht po. Dakor, unë do ju jap prova që do të rrëfej realisht çfarë ka ndodhur në gjykatë. Në seancën e tretë gjyqësore, gjykata e Tiranës ka vendosur të pranoj kërkesën e kudret Saliaj dhe t'i lër ati kujdestarin e përkoshme për fëmijët, pra tre fëmijët, i pari ka lindur në 2005, e dyta që është vajzë në 2009, dhe fëmija i tret në 2013. Dhe në 2013, po, ka nisur edhe problemet e para mes bashkëshorëve. Si pas këti vendimi të gjykatës Irena Plaku, nëna e fëmijëve, Dhurata Saliaj, do duhet t'i takoj fëmijët gjdo të shtun nga ora 10 deri në orën 12, pra vetëm 2 orë në javë, ose në rastet kur kjo nuk bëhet e mundur për arsye të ndryshme, një orar tjetër, por vetëm në prani të psikologut. Sepse personi në fjalë, pra viktima në rastin konkret, ka arritur që të bindë gjykatën, se nëna ishte e dhunshme dhe kishte problematika të shumta. Si bindet gjykata në këtë rast? Mund ta di prej ti? Ka patur prova që janë dhënë prej ti? Atëherë, pa diskutim. Përveç se prova, së pari është dëshmia e fëmijëve, sepse në rastin konkret dy fëmijët e parë të lindur në 2005 dhe në 2009 janë thuajse adoleshent, pra djali është 17 dhe vajza diku te është pak më e vogël, do më thënë, 4 vite më e vogël, dhe normalisht meret për bazë nga ana e gjykatës. Mund t'jenë manipuluar fëmijët për shumë? Ola, mund të manipulohen si pas gjykatës, vetëm kur janë nën moshën 10 vjeqare. Në gjitha rastet e tjera, pastaj bëhet një raport psikologjik nga psikologu dhe meret në konsiderat. Ka një raport të tjetë nga psikologu, këtë dhe të pysë. Po, pa diskutim. Në asë një rast nuk mund të ketë një kujdestari të përkoshme që nuk ka një raport para prak. Tani nga ana tjetër, edhe Dhurata Saliaj ka ngritur pretendimet të shumta me të njëjtat argumente, duke pretenduar që ish bashkëshorti e dhunonte, kishte sjellje jo korrekte ndaj saj e tjera me radhë. Dhe se kjo e gjitha ishte një gracke e ngritur nga ish bashkëshorti për t'i marrë fëmijët. Ndryshe nga Zheji, nuk mund të them që është një raportim maskilist për cilën arsye. Për faktin që tashmë, në momente që ndodhe, kur një ish punonjës si policisë së burgjeve, i cili e din shumë mirë margjin e dënimit që shkon deri në burgin përjetshëm për këtë ngjarje të kryer me paramendim, nuk do ma jap më mundësinë për shkak të ngjarjes të kuptoj nëse realisht kishte të drejtë ku drejtë Saliaj apo ish bashkëshortja. Sepse këtë gjë do ta kuptoja se cili prej tyre kishte të drejtë në momentin që do zhvillohej procesi gjyqësor dhe provat e paraqitura nga palët do t'i nështroshin një shqyrtimi të detajuar gjyqësor. Në momentin që ngelemi në këtë situatë, që gjykata thotë që personi i përshtatshëm
Patjetër, vetëm një fjali. Jo, pjesë, po se ikën ajo pjesa ku do ndryj. Do të thënë, logika ta thot, logika normale e njerëzve normal, se nëse kemi bënë me të shpëndur, dhe tani kemi ekspertizë mjekologjore që kemi bënë me të shpëndur. Një njeri që i thot burgimit të përjetshëm, ja ku jam, me pistoletën, për të çliruar vajzën e tij nga një situatë anormale, me një ndërhyrje anormale, do thot që ai është dëshmitar më i mirë. A jeni ju i bindur që për shembull me gjithë picari nuk është një person me probleme mendore? Po mirë, ata di po nuk ka një raport apo e thaz zoti Zheji. Nuk mundi përgjigjesh pyetjes si me një pyetje. Po jo, jo, patjetër. Ata formulojnë të paktën. Ja, ta mbaroj zoti Zheji. Pra, në qovë se, unë da thashtë në fillim, duke se kjo është, në qovë se kemi të bëjmë njës normal, atëre thashtë, bëjtë të parashtim, që se kemi bëjmë të shmëndur, gjitha parashtime, dhe të tua, dhe të mjatë bjen, se kemi bëjmë, kemi, kemi një raport, kemi referimi, por një njeri cili vjen dhe ka shënjestër, dhe vret ishë dhëndin e vetë, duke thënë jetës ti këtu mbaron jeta ime. Nuk kam nisur. Të mund ta bëj vetëm një baba për fëmijën e vet, zonjë, të lutem. Një baba nuk e amnistoj. Sepse e kuptoj. Një pal, jo, jo, amnistimi unë kam tre pal në proces apo nuk jam institucion amnistor, do të dëgjoj pa një sekond. Sapo kishin nisur ta mbaroj zonjë herë. Një baba, unë shikoj, ne kemi një kemi diferencë perceptimi. Ti beson që drejtësia, unë nuk besoj. Kjo është një vetgjyqësi, sepse ky zotëri nuk ka besuar që drejtësia do t'i kthejë normalitetin vajzës vetë në raport me ish burrin e saj, që është nga lumturia e saj shëndruar në dramën e saj. Dhe ky ndërhyn tani, sikur t'ishte zoti, me një pushtet të minatyrshëm që vetëm një prind mund t'i njohë i vetes për të shliruar vajzën e vetë, duke i vënë kryq jetës ti, por ama duke e shpëtuar, si mas perceptimit ti, vajzën e vetë nga një ferë. Pra, një njeri, në qëse unë e marrë të arsyshëm të, njeri, do thotë që ai është dëshpimtar, nuk ka dështuar të provoj për para drejtësisë të vërtetën e vajzës ti, të vërtetën e ti, si mbas ti, dhe atëri ka dhënë fund ti muhabeti, e ka kutur, më falë edhe një sekundë, ka qënë një rast, është një rast, që drejtësia ja ta mbarojë, është ta mbarojë, e ka me paso, është një rast antikitet. Ka qënë, do thua që të shtide ka, Aleksandri Madhe e Maqedonisë, shkoj dhe quhet Nya Gordiane. Nya Gordiane përdoren terminologji kur forma, jeta, realiteti i ngatron gjërat në mënyrë të paçngatrueshme. Dhe i tham perandorit të madh të gjitha korave, po e zgjidhe këtë të bësh perandori i Egjiptit. Ai e pa u mundua dhe nuk e zgjidhon, çon shpatën dhe e prerë. Parimet e caktuar, drejtësia apo padrejtësia është kaq shumë e pa mundur të zgjidhet në mënyrë legale, sa që njëri nxjerr shpatën dhe e pret. Ky baba ka nxjerr pistoletën dhe ka vrarë. Nuk ka bërë mirë as pak, nuk po them që ka bërë mirë, por unë kuptoj mekanizmin. Se e ka bërë ai atë. Qartë. Kuptoj që padrejtësia ka detyruar të bëjë një akt të çmendur, por me shpresën që po shpëton vajzën e tij. Po, atëherë, zhejnë në mënyrë indirekte, po ngre dyshime që drejtësia në rastin konkret nuk ka vepruar. Unë personalisht kundra, ka vepruar. Nuk jam, nuk, ose ka vepruar kundra. Po, patjetër. Dhe ky është pretendimi i zhejt. Po. Unë nuk kam asnjë provë, asnjë fakt për të thënë që drejtësia nuk ka vepruar në rastin konkret. Kanë qenë dy partnerë, dy bashkëshorë, të cilët nga martesa e tyre kanë ardhur 3000 në jetë. Disa vite me radhë kanë pasur një martesë të shëndetshme dhe një martesë të mirë, për arsye ende të paqarta, sepse unë nuk e kam këtë definicion nga drejtësia për cilat arsye ka ardhur dhe shkatruar martesa e tyre, janë drejtuar gjykatës dhe kanë kërkuar zgjidhjen e martesës. Po, tani, të lutem. Tani kemi një sekond. Jo, më lër ta mbaroj. Kemi, jo, këtu jemi. Kemi, kemi.